Kaja. Ibrahim. Po, pasha dhe. Qërë në shkrimi jëtë, më nëpse ja ke aprovu djallit vizën? Po, ja ka aprovu, që ja ka më aprovu. Qërë më në shkrimi jëtë? Po, që ja ka më aprovu në ojlule, po që ja e të full. Ej, ki hinë sistem, a di që ta thire sigurimin që ta është dërzojmë polici e me gjukata e me ketë mirëm që ki hinë në dokumente konfidencialit ambasadës, hajden? Shë Ibrahim Bukla, po së problem se ta kam pasin e Emil e ketë dona tua. Koma ki pasin ti mu? Lulli allokum 2017. Mos o kërë, që apës e gërdi e shuj? Ej, mos hamot për thëmë. Qysh? Nuk i ka hje një zyrtarë të ambasadës më shprej kështë. A ma bëtja thire policijme një herë që të... A e sigur që zdo më t'i publiku fëtët? Ue. Cëllat foto? E din ti mirë, Ibrahim. O por, zdo t'ina me qënë mund që të foto. Ti që videot. Ka video? Ku ka video, be që e të foto? Ue. Pasi ka lëzu lullë sa që folë që një vjetë me një femën online. Qëka, cëllat femën online? Ku folë? Marina Babe XOXO. A ma bëtja...